Sonte pritet të nisë raundi i dytë i bisedimeve mes 4 partive më të mëdha në vend. Gjatë mbrëmjes së dieshme u zhvilluan sërish takime, ndërkohë që vazhdimi i tyre pritet të jetë nivel përfaqësuesish të partive politike, ndërkohë që nuk dihet vendi se ku do të mbahet ky takim. Raundi i parë është zhvilluar jashtë vëmendjes së mediave dhe në mënyrë tepër diskrete nga partitë e mëdha. Për gati gjatë gjithë javës, fal shuttle diplomacisë apo vizitave nga njëra seli në tjetrën, ambasadorët por edhe vetë përfaqësuesit e këtyre partive testuan predisponimin e partive për kapërcimin e krizës. Pika kryesore është shtyrje datës së zgjedhjeve për të cilën duket se partitë kanë të qartë tashmë që 5 qershori. Si mundësi është djegur, por klauzola që mban bisedimet është heqje vendimit të presidentit që të falte disa politikanë të vënë në ndyshimin e prokurorisë speciale publike për shpërdorim të detyrës. Partitë ndajnë qëndrime të ndryshme për këtë, ndje nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë Tonse Vëmëroja është duke tentuar me çdo kusht që pavarësisht çdo skenari vendimi për faljen të mbetet aktiv deri në zgjedhjet e ardhshme, në çfarëdo date që ato mund të vendosen. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë madje aludon se në skenarin e VMRO-s për të mbajtur gjallë vendimin e Ivanovit, mund të jetë përfshirë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim, i cili gjithsesi kohë më parë ishte pro iniciativës për mbledhjen e firmave për rrëzimin e iniciativës për rrëzimin e abolimit. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim, siç mësuam gjatë ditëve në vijim, nuk është përjashtuar dhe mundësia e rikthimit të qeverisë së vjetër të parapërzhinës, një kartë kjo që do të shkaktonte më shumë kaos rreth fatit të prokurorisë speciale dhe komisionit shtetëror zgjedhor. Për momentin, kjo tezë shihet vetëm si një instrument presioni në tryezën e bisedimeve. Zëdhënësi i BDI-së Bujar Osmani vetë tha se bisedimet do të vazhdojnë edhe sot, por tha se nuk mund të zbulojë detaje rreth përmbajtjes së këtyre bisedimeve. Nga Partia Demokratike Shqiptare, sipas burimeve tona, në këtë fazë të dytë të bisedimeve, e rëndësishme është artikulimi më i fuqishëm i faktorit shqiptar.